Mirë se gjetëm një herë, mirë se na pritët. Mirë se na erdhët. T'ju bëj një prezantim të shkurtër. Ne vim nga Plusito Pet Shop. Jemi rrjeti më i madh i dyqaneve të kafshëve në Shqipëri. Faleminderit. Në Tiranë kemi 5 dyqane, kemi në Durrës dhe së fundmi kemi hapur edhe një dyqan të ri në Korç. Suksese. Faleminderit shumë. Rrofsh, faleminderit. Nëse mund t'ju tregoja se kam kështu si fiksimin tim të jetës, historina Plusitos, si lindi dhe thjesht emërtimi shkurt e shkurt. Plusito lindi në vitin 2019, nga dëshira që qenushët e mi të kishin për ditë snack lodra, ashtu si që më shkoja i mersha gjithmonja shtetit, po i doja t'i kishin për ditë. Lindi si me i den të hapte një dyqan i vogël në Durrës dhe emërtimi i dyqanit Plusito është bashkimi i emrave të tre qenushëve të mi të parë, Pluto, Sisi dhe Topin. Pluto dhe Sisi na ndjekin nga qielli në këto momente, nuk jetojnë më, kurse Topi vazhdon edhe sot e kësaj dite është. Kurse si ima është dyqanit, kemi Mian, që është një cocov. Aktualisht kemi 502 mace. 5 për tyre janë të gjithë adoptuar nga Ruta. Kjo është paka shumë filozofia komplete dyqaneve tona. Dhe tek pjesa e cilësisë, që asnjë nga produktet ose markat që ne mbajmë në dyqan, nëse nuk janë të mira që unë mund t'ja jap kafshëve të mia që kam në shtëpi, nuk i fus në dyqan. Bravo. Kemi vënë standard me fjalë. Tek pjesa, ka pas të raste kur janë marrë produkte për të testuar, ose kanë qenë shumë të bukura, nuk kanë qenë të mira për kafshët e mia, është hequr komplet stoku nga shitja, nuk janë rishitur. Nuk fitohet me kafshët. Tani ne sot jemi këtu sepse gjatë gjithë kohës kemi parë gjithë të muaj që vi surpriza për ju, ju për të thelin ju. Dhe menduam që po pse tash Sokoli dhe Balo që juve ju heqim ndoshta ato sikletet, ato streset, kaloni ato momente super më të bukura, mos të kushtojmë dhe atyre pak vëmendje. Shumë mirë që bëni se ndihemi edhe me problem. Shumë mirë që ne bëmë. Faleminderit se mbi të gjitha ky ke nevojë dhe Balo dhe Sokoli për disa kura më shumë. Faleminderit ju. Sokoli po shijon. E nisi lojën, po tani ne kemi sjell ose do ta nisim komplet pjesën e kujdesit të kafshëve, si mund t'i lajmë në kushte shtëpia. Sepse ju jeni në fermë, mund të ketë dhe njerëz tjerë që janë në fermë, nuk kanë mundësi t'i dërgojnë nëpër sallone, por si t'i lajmë në kushtet e shtëpisë. Do ta nisim me Balon ose edhe paralelisht dhe në Sokolin. Një informacion që mund t'ju japim, dhe ta dini që qenushët nuk mund t'i lajmë për ditë, siç lajmi në vetë njerëzit. Në verë një herë në dy javë, në dimër një herë në muaj. Gjithmonë lahen me produktet e tyre dhe jo produktet që janë në Si përdorim vetë. Macja vetë la, macja 4 herë në vit mjafton të la, sepse macja gjuha e macës bën pjesën në lëpije dhe lahet vetë. Macja nëse duhet 4 herë në vit është më se okay, por për macën ka produkte alternative, jo vetëm me shampo, me të shampa, letrat e lagura. Tani ne do jo shpjegojmë se si do bëhet gjëja. Do lahet vetë. Komplet pjesa e kujdesit dhe ju do asistoni. Perfekt. Fantastike. Hajde, Balo, të erdhi dita. Hajde, më qen. Më qen. Mund të mojë? Okej, perfekta. Kemi sjellur shampot. Kemi sjellur maskën. Dhe në basi të lajme dhe të thajmë, do t'i duke qënë që Balo është një qenush me qime në gjatë, do t'i hedhim dhe një zbutës qimes dhe një shkriptosës qimes. Shumë të angërë një të pasaj, do t'i shkriptosës qimes. Në mërë qënë. Qësërë në gjullë ashtë. Shikon se tu e mari me përdorin dhe ne pas të ajo. Shikon se që shian bitor të është, ta një fillon vapa, djeli, në gjesë kur të krem djeli. Krem djeli. Për pjesën e aromave, për të dijonë të gjithë, dhe thonë, a mund të përdorin dhe ne? Por më kuatë. Tja edhim sot banës dhe pasaj përdorin dhe. Sa për kamerë. Hajde Balo me një tim do lahet me pjesën e shampos. Po ndihem me pjesën e kompani italiane. Vetëm një shampo. Do vetëm produkte për kafë, vetëm shampo, më saktë jo aksesorë të tjera për kafë, vetëm shampo. Është vetëm për pjesën e estetikës.